Halita goshi djallë. Mujshin, me shtini kokër qibritit, me mojt në gojë. A di pse është ajo? Pse? A keni punën e kokër qibritit? Jo. Ke puna për shome. Mu ma kanë sho plisin e bardhë, burr. Të zemrën, a i të pa, më thy zemra. Ja, ndahet zemra në dy pjesë. Ju kisha dhonë një mesazh, mujshin, me shtini kokër qibritit, me mojt në gojë. A di pse është ajo? Pse? A keni punën e kokër qibritit? Jo. Puna e shomës. Që sa herë bojnë me sho, e pengon kokra qibritit. Ah, A okej. kupton? Po, se të na thojnë një kokër pasuli. Ja, ma nështë pas këniti ato, ha? Po, vi që thojnë një kokër Ja, pasuli qibrit. që në ngoj. Po, njëjtë, di që. Se qibrit jo i madha, e Mos me ka sho, sos, mos me ne. sho, vëlla, se veç për sho me të na kur quhen, me sabah janë nisin me sho, dhe? E di pse shajnë. Jo, A se do më di. tregu? Hajde, hajde. Një njeri që s'është i kënaqur me familjen e vet, del edhe e shan dikan tjetër. Një njeri që nuk e qaf kur babën e vet edhe nanën e vet, ai njeri shan, të ofendon edhe një njeri që është i keq, ka qef me ka shumë shok të mi të keq, për arsye mos mu diktu që i vet është. Nuk, unë për çka nuk e di, ti pe di që ndoshta edhe unë që ashtu, nuk e di, veç e di që shumë, shumë keq. E kemi, domethënë, nuk e di në popull tjetër që e kanë, se në Ballkan gjithkund përdoret e shomja, si të tjerat, mos t'i përmenin nacione krejt, Po. Ballkanin përgjithësi, por na jemi të parë për të shome. A mos ka ndodhur që kjo që nuk kena të hangër mëngjesin në shtëpi me familje, e tani po çohemi kur po dojmë, e si po çohemi në vend supës ose në vend mëngjesit, e kena çau. Po shumë, po, nashta edhe hoqa jo. Po, unë nuk e përdori, po që mirë, ka diçka të bëj që unë pa kaftjall s'dal kërkon heq. E po ti nuk shon Po, se na e ka kur fjallin me shon nuk shoj, po. Kaftjallin e o mirë.